ρισκούτερ. Έτε πράξει τη ραμότερ. Η φραντούση δε τη ρότερ. Έχει το μπέξι ταξό η ταλότερ. Η φραντούση δε τσακόβερ. Φρυζάει δε τη τσόβερ. Κουκούμενα στήρνε τη ρεγγυλάνε κρέη τη θύρη. Cookie Market Kong, Marberlag. Here comes Studio Teller, you know. And just a teacher at the studio, create a big set of a critic. Studio and just a tea, but music and Gustavone? Muzikë në këmbar, hazë, vokal në bje, këmë bo vetë për pa varësi. Mja, ti patriota? O, se më ndjarë që ke morë në kontë në lava, që të shkënë për tjo për hikë si muzikë, kja muzikë e rëndë, kja muzikë patriotikë, kjo të dukon element këmëtare, me këtë nukën muzikë, për tjetë. Që, këtë të thej, në rëvesh, në Kong të lëma që ta mërë vesh ajo. E! Ba vrave dregzët! Originalin kom të shpia tjera! Biru shtopat që!